Ekspertët e ekonomisë ndajnë të njëjtin qëndrim me Bankën e Shqipërisë dhe institucionet e tjera ndërkombëtare si BESH, Business Monitor apo vetë Fondi Monetar Ndërkombëtar, se 2015-a nuk do të arrijë një rritje 3%. E kur japin këtë vlerësim që është larg parashikimit optimist të qeverisë, ata kanë parasysh të gjithë treguesit që performuan negativisht në tremujorin e parë, duke e mbyllur këtë periudhë si një kapitull teje të vështirë për vendin. Problemi që ne kemi sot është problem strukturor që ka lidhje me ekonominë reale në Shqipëri, me produktivitetin e saj, me nivelin e rritjes ekonomike dhe mbi të gjitha me fuqinë që e paraqet për shtimin e eksporteve, reduktimin e importeve dhe shtimin e financimeve. Korrigjimi në zbritje i prodhimit kombëtar, sipas ekonomistëve, është treguesi më i drejtë për drejtë një ekonomie që po vuan nga kërkesa e dobët, ndaj gjallërimi i saj duhet të jetë prioritet. Në fat shkurtër, edhe kredia e sektorit publik duhet që të zgjerohet ndjeshëm në mënyrë që të kapërcet këtë lloj kontraktimi monetar. Qeveria pret një rritje ekonomike e 3% për këtë vit, e cila pritet të përshpejtohet në 2016-ën në 4% të prodhimit të brendshëm bruto. Por pyetja që lind natyrshëm është: a do mundet ekzekutivi të arrijë të paktën vitin e ardhshëm objektivin e synuar, apo vendi do të mbetet në trajektore të ulët prodhimi edhe gjatë 2016-ës?